duke filluar nga shqiptarët në Kosovë të mos e harrojnë se pa shtetet bashkuara nuk do të kishte një shtet të pavarur të Kosovës. Dua ta përsëris apelin tim, apelin ton për autoritetet e Prishtinës që të mos bëjnë asnjë hap të pa konsultuar dhe të pa koordinuar me aleatët tanë strategjik. Nga në tjetër, pa tjetër që kemi folur për rajonin, kemi ndarë të njëjtat pikpamje dhe të njëjtat shqetësime. Siç dihet, Shqipëria ka një politikë të dorës shtrirë të miqësisë për të gjitha vendet e rajonit. Ne jemi investuar dhe investojmë vendosmëri që rajoni si i tërë të shkojë përpara, sepse në radhë parë është në interesin ton strategjik, është në interesin e popullit ton që ta shikojë bashkimin me Europën si pjesë pandar të bashkimit të këtij rajoni rreth vlerash dhe parimesh që mishërojnë dhe qenien tonë në komunitetin e madh të shteteve dhe vendeve demokratike dhe sigurisht që e kemi nxitur, e nxisim dhe vazhdojmë të nxisim dialogun e pa zëvendësueshëm në asgjë tjetër mes Kosovës dhe Serbisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë, janë dhe do të mbeten mbështetëse të palëkundura të procesit të njohjes përfundimtare të Kosovës dhe të përmbushjes së subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Dhe është mirë që asnjëherë shqiptarët, kudo ku janë, duke filluar nga shqiptarët në Kosovë, mos e harrojnë se pa shtetet bashkuara nuk do të kishte një shtet të pavarur të Kosovës. Dhe se interesi i shtetet bashkuara në këtë rajon, dhe specifikisht interesi i shtetet bashkuara për mbarvajtjen e punëve në Shqipëri dhe në Kosovë, nuk është një interes i dorës dytë, nuk është asnjë një interes i ndarë në çfarëdo aspekti, nga interesi ynë në Shqipëri dhe në Kosovë, për të ndërtuar një ardhme në paqe dhe në prosperitet për gjeneratet e tjera. Dhe pa diskutim që ne ndjehemi të keqardhur sa herë që shohim hapa mbrapa dhe pa diskutim që ne jemi të vetëdijshëm për vështirësinë e këtij dialogu, pa diskutim ne jemi të vetëdijshëm për dhimbjen e plagëve të një tragjedie jo shumë të largët për ata që sot jetojnë në Kosovë. Patyshim një vetëdijshëm edhe për faktin se në moment saktuar, si që ishte rasti i sulmit terrorist në Banjsk, Serbia, nuk është se endimon gjithmon si duhet procesin, por ama në ratë parë Shqiptarët e Kosovës dhe pastaj të gjithë nësë bashku duhet jemi të vetëdijshëm se është në interesin ton, është në interesin e Kosovës që të përparoj unilateralisht nëse është nevoja në realizimin e të gjitha atyre kërkesave që janë në tryezën e dialogut, të cilat nuk janë kërkesa shtrënguese, nuk janë as kërkesa që Kosova të lëshoj një milimetër nga digniteti, sovraniteti dhe ardhmëria e vetë. Por janë kërkesa që bëjnë të mundur përmes realizimit të tyre krijimin e një konteksti që e ngre lart Republikën e Kosovës,
si një republik që meriton të gjithë mbështetjen, të gjithë respektin, të gjithë besimin e aleatëve dhe partnerëve tanë strategjikë. Pa të cilët, ardhmja bëhet shumë më e largët dhe tashmja bëhet shumë më e ndërlikuar. Prandaj edhe sot, pasi kemi diskutuar, unë dua ta përsëris apelin tim, apelin ton, për autoritetet e Prishtinës, që të mos bëjnë asnjë hap të pa konsultuar dhe të pa koordinuar me aleatët tanë strategjikë. Sepse është në radhë parë në interesin e tyre. Dhe pa tjetër, pastaj, është dhe në interesin e aleancës tonë. Nga veprimet e pa konsultuara dhe pa koordinuara, në base mund të fitohen ca vota sot për sot, duke e kthyer politikën e jashtme në një instrument politikës brendshme, por nuk fitohet ardhmja.